Vendimin që kratës e Strasburgut për të drejtat e njëriut, që kërkojë rihetim për 21 janarin ku mbetën të brak 4 protestuesit, kanë tezur debatin mes dy aktorve kryesor politik. Ish Ministri Sali Berisha ta se është dakord me rihetimin e njërjes. Jam 100% dakord për hetim dhe rihetim të gjdo procesi. Berisha ban përgjegjes Kryeministrin aktual Edi Rama, në ata në opozit, për pengimin e jetimit të qështjes. Ajë proces nuk është jetuar si duhet vetëm e vetëm për shkak të Edi Për shkak të Edi Për të mbrojtur Edi Ramë. I cili është autori i vërtet prapa asaj që ndodhe. Ndërkën nga Dibra replikoj kryministre Edi Rama, këj fundit e quajti vrasjen e 21 janarit të protestuazve, si krim shteteror për të cilën deri më tani nuk ka patur drejtësi. është një krim shteteror. është një krim me urdër të drejt për drejt qeverie, të drejt për drejt dhe të palishën. Dhe gjukata e drejt dhe njëriut dje nëzori vendimin duke Praktikisht e rëzuar të gjithë procesin fars që është zhvilluar në Shqipëri për 21. januar. Si pas kreut të qeveris, drejtësia për këtë një mund të vënoj, por nuk mund të mungoj.